lezetshëm. Presim nga Seno tani. Se i ka ngel vetëm Iliri, nuk di të më... Fisheku i fundit, më i forti domethënë. Okej. Po në Big Brother kështu, ë, Darda e ka bishtin mbrapa, kështu që pas të qeshurave është koha të qajmë disi. Si fillim do doja që pesë të preferuarit e publikut të vendoseshin me kurriz nga video walli. Është një nik, çumë. Neo. Po. Neo. Çfarë ishte? Një do të pesë, një një për kimi. Sepse është koha për të mësuar se kush nga të ulurit në divan do të jetë i eliminuar sonte. Presim zarfin. Publiku ka vendosur që banori më pak i pëlqyer nga televotimi për të preferuarin, i cili njëkohësisht duhet të lërë që sonte garën, duke humbur kështu mundësinë për të vazhduar qëndrimin në shtëpinë e Big Brother dhe vazhdimin për lojën e 100.000 eurove. Të jetë Sabina. Sabina më vjen keq. S'ka problem, faleminderit shumë. Okej, hajde në kuqi. Sabina, nga sa kujtoj, ti ke qenë e ulur tek divani që kishte bileta të fatit, apo Po, jo? e kam, Atëherë po. të kërkoj ta marrësh me vete, të lutem. Po. Po nuk të kthehem gjithsesi. O, këtu është një punë shumë e madhe dhe unë s'e di ku e kam. Ka që mos e bëj xhipa dhe rregullojmë edhe pastaj. Okej. Do mi mbledhësh pa pastaj? Ik dhe ktheu. Mbledhim ty. Ta kam dhënë fatin, po ha. Po është Do vish lider. E kupton? Do ikësh dhe do vish lider. Jo, nuk e them. Jo, jo, do kthehesh. E ke fatin aty. E ke fatin. Jo do kthehesh. Mbledhni, mbledhni, mbledhni. Jo, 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 pa Sabina, prit të takojmë pak Sabina. Jo, jo, nuk kthehem se e kam vendosur që Jo, jo, nuk ka një dorë. Do vish, Sabina, seriozisht Unë do mbyll derën. E unë do mbyll derën. Roma nuk e do njeri. Nuk ka mundësi. Ike dhe Jo, po ktheu, po nëse ti ke ajo ti do Jo, se do kesh patjetër. E ke kap me fat atë pjesë. Patjetër, mos mos e fut kot. Tako do më takoni? Po të takojmë edhe atë të Do më takoni? Takoj, kam zemër, ik edhe ktheu. No, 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 s'do kthesh si s'bën se më ngel Çfarë? shans, nuk ka nuk ka Bëfshi shans. qejf dhe shijojeni. O zemra. Po s'erdhe për kandidat për lider edhe. Kandidо pra? Se do Fala mamacitës. Mamacita vazhdon rrugëtimin. Suksesa. Nika suksesa. Do kish bilet. Paçim. Hajde prapa. Paçim. Do vish prapë se ke fatin aty, po ha. Ke fatin. Do vish lider se të kam zgjedhur. E, di, di që më zgjodhe. Sten ishte kënaqësi. Në çdo rast do shihemi shpejt. pa. Paçim. Kujdesu për veten. Lideri im i preferuar Paçim. Do vish prapë gjithsesi. Paçim. Sabina. Edhe ti faleminderit. Zemër. Come on. Të lutem, mos e fut. Të lutem, të lutem. Please. Me rëndësi është që ju të gjithë u mërzitët që unë më largoj. Normal, çdo kthesh. Mirë se ke për të ardhur, do të vish me patjetër, okay? Jo. Kjo është Në qoftë se publiku, një moment më aq pak se te koka. Publiku, të është publiku, të është çështje fatit, atë e ke, s'ka lidhje fare. Të lutem. Shijoj. Mua. Do kthehesh prapë sepse nesër do më nderosh. A kuptove? Do kthehesh prapë 100%. Enjoy, bëfshi qef. Do ndash buxhetin, do ndash buxhetin nesër, maj mend, maj mend. Jashtë prapë, do kthehesh prapë. Merr më Ja ku e ka fatin, ja ku e ka fatin. Ma vetëm atë Ja ku e ke fatin. Paçi. Shihemi në studio Sabina. Bye. Mbylleni derën, yje, derën, miri. Mbylle derën. Po, po.